dhe përgjigja e ti është thjesht dhe vetëm pohimi i faktit që ai nuk është një lider, ai nuk është një udhëheqës, ai është udhëndjeksi i Saliut dhe i Ilirit. Sepse unë për Shqipërinë, për shqiptarët, jam i gatshëm të shkoj për te të gjitha dasive të 30 vjetëve. Por, që ta bësh të, du t'jesh lider. Që ta bësh të, du t'jesh udhëheqës. Që ta bësh të, duhet kesh forcën e karakterit. Që ta bësh këtë, duhet kesh vizionin e të ardhmes. Që ta bësh këtë, duhet që t'jetosh së brëndshmi me hallet, me stresin, me problemet, me aspiratat, me ëndrat e njerëzve. Që ta bësh këtë, duhet rrish pa gjumë kur njerëzit janë pa çati. Duhet rrish pa gjumë kur njerëzit janë pa gjumë dhe ata, sepse kanë anfin si do dalin nga pandemia.